Kashari ishte ndalesa e radhës e kandidatit të Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës Halim Kosova, larg komunikimit formal. Kosova u njeh me shqetësimet e banorëve të zonës, pjesë e së cilës ishte dhe lënia pasdore e liçenit të Kasharit, apo se çfarë do të ndodh pas reformës administrative. Resus Mzeze ka një liçen. Ai liçen ka ngel i vdekur si çka që në para 30 vjetësh. Po të vetë dorë atje, me një pëllëcim, me një rrugë rreth e rrotull, e bëhet gjë fantastike për gjithë fshatin. Ato letra, ato projekte, ti bëjmë realitet. Dhe unë mendoj që këtu vu Shqipëria. Nuk vun për të shkrujt letra, për të bërë programe, por ato duen qute qytetare. Në takimin e zhvilluar mes ekspertësh të fushës zhvillimit urban në Kashar, nuk ka munguar as nervozizmi banorve për mos përmbushjen e premtimit të tapive falas. Gjë që Halim Kosova u shpresë është një realitet që djersa groposet dhe abuzimi lulzon. Tha, tapit falës, s'ka falës, jelajt duvet, brugacimet, maskarejve një rëpdojt.